Vazhdojmë të njohim tani me horoskopin ditor për ditën e nesërme e diel 29 mars 2020. Dashi, një ditë e bukur harmonike për gjithë ata që janë në një lidhje. Nuk do mungojnë as çastet pasionante, kështu që shfrytëzojeni sa të mundni çdo moment. Disa surpriza do ju vinë nga mesdita, surpriza që janë për të mirën tuaj në dobin tuaj që i keni pritur në fakt dhe do të gëzojeni për këto dy surpriza dhe gjithashtu beqarët do ndihen mirë ashtu si janë dhe nuk do e kërkojnë me ngulm dashurinë, domethënë për momentin janë mirë ashtu siç janë. Në planin financiar duhet të parashikoni edhe pasojat e hapave që do të hidhni, sepse domethënë t'jeni pak më të matura. Demi, sot do e ndryshoni sjelljen dhe rutinën e jetës tuaj në çift vetëm e vetëm që personi që keni në krah të ndihet sa më mirë, domethënë që të jetë mundur. Dita juaj në mëngjes është pozitive, në mes drek disa debate të vogla, por jo që nuk janë debate apo mosmarrveshje që nuk marrin fund, domethënë janë më tepër në sensin e diskutimeve. Beqarët do realizojnë një takim vendimtar i cili do t'ia ndryshojë përgjithmonë jetën. Buxhetin e keni në kontroll, nuk keni pse të keni frikë. Beqarët, sot ndiheni të sigurt në vetveten tuaj, do t'u tregoni vendin një personi që e meriton, domethënë që ua ka bërë borxh, i ka futur hundët në punën tuaj, gjithmonë sa që ju jeni bërë, domethënë e keni të padurueshme praninë e tij afër jush, por nuk keni çfarë të bëni, nuk keni si të silleni sepse detyrimisht do ta keni afër, sidomos në këto momente. Por duhet që të jeni pak më të duruara. Nuk keni çfarë të bëni tjetër. Ignoroheni. Në planin financiar, gjendja paraqitet kryesisht e qëndrueshme. Gaforia. Keni pasur disa probleme ose një problem që ju ka shqetësuar në të shkuarën, por duket sikur do të vi duke u përmirësuar ky problem, duke marrë një zgjidhje. Sidomos një problem, domethënë, që përfshin dhe anën e shëndetit tuaj, do të marrë zgjidhje, nuk ka asnjë gjë për të merakosur, por gjithsesi duhet të zbatoni atë porosinë që ju ka dhënë mjeku, duhet ta bëni të paktën një herë në javë atë porosinë që ju ka bërë mjeku, sepse që ju ka përshkruar mjeku, sepse edhe ta vazhdoni edhe për një kohë, derisa t'ju thojë mjeku, sepse duhet. Financat janë mirë, domethënë, duke u rritur, janë rritje. Beqarët do jenë bekuar nga yjet dhe do e gjejnë personin që kanë dëshiruar, do gjejnë një person, sesa i rrezikueshëm dhe sesa definitiv do të jetë ky person, do ta tregoj koha. Luani. Dita për Luanin paraqitet pothuajse e njëjtë me ditën e një me ditën e një ditë më një ditë më përpara, domethënë asnjë gjë e re, pushim total dhe biseda, del me biseda të zhvilluara, të cilat nuk janë padobi, thjesht biseda sa për të kaluar kohën. Beqarët do kenë dashuri me shikim të parë që në momentet e para që bizetojnë. Financat nuk do të jenë të këqija, gjithsesi do të bëni një riorganizim të gjërave që të mos prishni dhe shumë të keni një gjendje rezervë. Virgjëresha, pritet ndryshime shumë të mëdha gjatë kësaj dite në jetën tuaj në çift. Gjithçka do varet nga sjellja e kohëve të fundit, kështu që ju e dini mirë nëse ndryshimet do të jenë pozitive apo negative. Beqarët do vazhdojnë të mbeten vetëm edhe pse nuk do rreshtin së kërkuari ndim. Financat do i keni më në vëmendje dhe gjendja do mbetet e qëndrueshme. Miq të dashur, jemi duke folur për horoskopin. Pra jemi duke folur për horoskopin për ditën e nesërme, e diel 29 mars 2020. Jemi te një shenjë tjetër, Peshorja. Pra, Peshorja, asgjë e keqe nuk pritet të ndodhë gjatë kësaj dite në jetën tuaj në çift, kështu që bëni atë që ndjeni pa menduar për të nesërmen. Beqarët ka shumë mundësi të fillojnë të pëlqejnë te i masë një kolegë zyre, por do ta kenë të vështirë t'ia shprehin atij këtë. Në planin financiar do përballeni me pak vështirësi, domethënë dhe do ju duhet ndihma një personi tjetër sepse nuk dini se si ta menaxhoni këtë situatë. Jemi te një shenjë tjetër te Akrepi. Harmoninë kërkoni me domosdoshmëri, domethënë kërkoni qetësinë, harmoninë dhe paqen në çift,
Mirë po është një person i cili u avështirëson këtë gjë dhe gjithmonë ju futet në mes për t'ja avështirësuar sa më shumë gjërat. Por juve gjëja mirë që duhet të bëni është ta neglizhoni këtë person dhe ta shmangni sa më shumë që ti jete mundur, sepse ai ju pengon në realizimin e të gjitha ëndrave dhe dëshirave tuaja. Beqarët bëjnë mirë të tregojnë të matur sot sepse përndryshe do lëndohen. Edhe pse gjendja financiare nuk do jetë e mirë, ju nuk do ta keni problem sepse i merrni masat për ta balancuar ashtu siç në të mirën tuaj më të mundshme. Shigjetari, do ketë disa përballje me fjalë, me zënka, në jetën tuaj në çift. Shpeshherë do ndiheni keq dhe nuk do dini nga t'ja mbani. Beqarët do kenë një ditë jo shumë të mirë. Shumë shpejt gjërat do ndryshojnë për ta, por duhet të jenë më të matur. Financat fatmirësisht do mbeten të mira, duke qenë se të afrin do ju japin një ndihmë të vogël. Do tregoheni të kujdesshme dhe të matura me shpenzimet. Brici japi del me humor pak jo të mirë në mëngjes, por në orët e mesditës ai do të ndihet më mirë dhe do t'i hapet një dritare e re, si më thënë, do t'i hapet një gjendje e mirë emocionale dhe do të ndihet shumë mirë me veten dhe me të tjerët. Pika më e fortë është do bashkëpunoni në çdo moment me atë që keni në krah. Në planin financiar, beqarët nuk duhet të ngjisin shkallët 2 nga 2 sepse mund të vriten. Në planin financiar tregoni të arsyeshme që të mos keni probleme. Jemi tek ujori. Do bëni çfarë të jetë e mundur gjatë kësaj dite që të mbani zgjuar zjarrin e pasionit. Si ju ashtu dhe partneri do jeni shumë të dhënë pas njëri tjetrit. Beqarët do ndjehen gati ta fillojnë një histori dashurie me cilin ndoqë do ju dalë përpara pa menduar për pasojat në të ardhmen. Gjendja e financave do të jetë e mirë, por nëse shpenzoni kuturu do të ngeleni pa lekë. Dhe peshqit. Gjendet mirë emocionale do të rrethoj nesër që në orët e para të mëngjesit dhe në vazhdim do të ndiheni shumë mirë me veten tuaj dhe me njerëzit që keni përreth. Partneri do kujdeset për çdo detaj që ju të ndiheni sa më mirë, asnjë lloj problemi shëndetësor, edhe beqarët do keni ditë pozitive dhe të mbushur me propozime, do të jetë më pas në dorën e tyre nëse do përfitojnë apo jo.